Çfarë është familja në botkuptimin tënd? Familja është bërthama e jetës, është arsyeja për të jetuar, është arsyeja për të cilën çdo njeri lufton dhe mundohet, është arsyeja për çfarë njeriu vazhdon jetën e tij. Padyshim, sot kemi marrë në protestë për të përkrahur familjen, për të përkrahur jetën, sepse jeta fillon nga familja. Po s'pati familje nuk ka jetë, domethënë. Kjo është arsye. Po nuk pati familje nuk ka shoqëri. S'ka shoqëri as jetë. Çfarë po ndodh tani me shqiptarët, me politikat dhe me këto gjërat e reja që ndoshta nga traditat, nga kulturat tona të hershme që na i kanë trashëguar, duken si gjëra jo të njohura, duken si gjëra të vështira për të pranuar që shqiptarët po tregojnë më së miri sot në shesh që po reagojnë kundër kësaj, edhe pse politika e ka votuar këtë projekt ligj. Padyshim, po duket që jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën sikur gjërat normale po bëhen abnormale. Ja shtyhet sikur mbrapsht, është kthyer, por fatkeqësisht në Shqipëri e kanë gjetë politikën e satanike, ashtu quajmë, të disave horrave, siç i quajti kolegu më parë, të cilët po e veprojnë kundër familjes, kundër jetës, kundër dashurisë. Edhe këto gjëra të tjera e shkatrojnë popullin, e shkatrojnë kombin, e shkatrojnë shoqërinë mbar, sepse shoqëria nisin nga familja. E dim, si do që t'i themi Ademi, Hava apo Hava dhe Adami, përsëri nga ty nis, nga familja nisi e gjithë jeta. Por nëse shkatrohet familja, do shkatrohet e gjithë jeta, do shkatrohet dashuria, do shkatrohet arsyeja për të jetuar, sepse nga familja nisin gjithçka. Edhe në moment që shkatrohet familja këtë e tillë, më pëlqeu një nga citimet që përmendi më parë, ku tha që Shqipëria ka përjetuar e ka kaluar ferrin, edhe nuk e trembet nga hijet. Bravo. Ferri ishte ajo pjesë e komunizmit. E që në fakt edhe sot jemi kthyer në një komunizëm, kryeministri jonë ka kthyer një komunizëm të vjetër i cili po lufton familjen, po lufton arsyen pra thash. Edhe atëherë u luftua shumë besimi, edhe të gjitha besimet u bën bashkë për të luftuar pra kundër asaj që cënonte besimin e tyre. A është momenti që të tregojmë tamam atë që ne kemi një harmoni fetare dhe që duhet bashkohemi për atë siç ka shme shenjta familja? Sot është kur duhet të bashkohemi ashtu siç u bashkuan për të rrezuar regjimin komunist, duhet të bashkohemi edhe sot për të rrezuar ata të cilët po na cënojnë gjën më të shenjtë që është familja. Nëse ne nuk do kemi reagim, çfarë do ndodhi me familjen, me shoqërinë dhe me Shqipërinë? Nëse ne nuk dhe me mbar botën, pastaj me njerëzimin. Padyshim, nëse ne nuk do reagojmë vetë nuk do e kuptojmë vetëm kur do e gjejmë vetëm brenda një katrore, një kauze e cila është e humbur fare, nuk din nga janë banë. Do shohim njerëz të cilët nuk kanë për çfarë të luftojnë, sepse po u humb, po u shkatrua, po u shbë familja, s'ken nga cila dek të kapesh. Sepse familja është ajo që t'i hap krahët çdo herë dhe të mban vete, kur të gjithë do të sulmojnë, gjën prejen, gjën folen. Por nëse shkatrohet foleja, ku do rrim ne? Ku do rrim? Hajde trego ti. Ku do rrim pas patë? Për çfarë bëjnë ta këtë agjend? Për çfarë bëjnë? Cila është arsyeja sipas jush? Për të menaxhuar më pas gjithçka, sepse po e shkatroi familjen, njeriu s'ka për çfarë lufton, s'ka ndonjë ideal më pas. Sepse ne dim që pse themi për të ardhmen tona apo për të brezat e ardhshëm, nëse s'ke ti për kë lufton, nëse ke ndonjë familje, nëse nuk ke sensi kuptimi i jetës, plotësisht sepse nuk ndjen brenda vetes më ndërgjegje, nuk ke çfarë të mbrosh, sepse po i humba familjen, ke humbur gjithçka. A tregon kjo që ne më shumë jemi lidhur me materien, me materialin, me pasuritë e kësaj bote se sa me atë siç ka është më e rëndësishme? Atë pikërisht atë përmes saj po mundohen që ta sulmojnë edhe familjen, po mundohen që të na japin çdo lloj opsioni tjetër krahas asaj të familjes që të na bëjnë bukur, fiks na zbukurojnë gjërat dhe të na mundojnë na rrejnë përmes punës, përmes ndoshta idealeve të ndryshme për të arritur ndonjë karrierë, ndonjë famë, ndonjë kush e diun, por nëse harrojmë gjërat që janë shpirtërore, atëherë do vdesim si popull.